Dua një koment nga ana juaj, duke qenë që keni kohë jeni pjesë e asamblesë të Partisë Socialiste. Komentin më të mirë bëri uh, kryeministri gjatë uh, asamblesë Partisë Socialiste kur edhe uh, i lajmëroi uh, uh, ndryshimet. Uh, ne jemi në një situatë uh, shumë specifike pas një viti të jashtëzakonshëm uh, të rritjes ekonomike uh, dhe zhvillimit nga ana e turizmit dhe një moment në cilin ne kemi nevoj për të bërë gati për një vit i cili nga një randë do tjetë edhe më i mirë se kjo që kaluam, raport me turizmin, por dhe një seri gjërë është tjera të në cishme në ndodhën ekonomi shqiptare, zhvillimet që kanë bëjnë me, me energjin, zhvillimet që kanë bëjnë me investimet huaja në Shqipëri, shumë në cishme janë zhvillimet që kanë bëjnë me procesin e Berlinit dhe për afrimin uh, e Shqipëris me Bëshkimin Europian dhe një in seri që vinë në Shqipëris si redhoj uh, e këti momentumi, praj momentit për afrimit Shqipëris, uh, dhe kjo ka qënë një, uh, uh, gjithë kjo situatë, ka qënë një moment që ka shtyr, ose uh, kjo si tra le të themi, i këti ekipi, ose dritu i këti ekipi, uh, ka gjykuar që uh, ka nevoj që të ristrukturoj qeverinë për të pasur një, uh, një momentum në, në të zhvillim. Kështë që Si e pritët e mërimin të uaj? Dua një komend dhe një përjetim personal. Êshtë një vlerësim shumë i madhë nga, nga anaj kërëministit, është një besim për të marë me një qështje që unë e kam mafrë zemërësime, pas të jam marë 8 vjetë me me bashkin, dhe dhe thot nga ana administrative, është një qështetit që e që njofë. Pa dushim, në punën timet më pashme isha i lidhur drejt për drejt me projekte, dhe kësha mundësi që të ndisha projekte specifike që kishë një impact drejt për drejt në qytet, në qytet, tani du duhet që të vlerësojmë nga ana e politikave publike, qështi që duhen zgjidhur në një vetë regulator për ndoshta të gjitha bashkit, kështu që pa dushim që është një kalim që nuk është i thjeshtë, por është dhe është një vimësi logike e, e e punës që kam bërë dherë tani, është një vlerësimi i shumë i madhë nga në e kërëministit dhe prejtë socialistit, cilin uh, shpresoj dhe besoj që është një angazhim për ta shlyrë këtë besim në më mjetë punës dhe, dhe rezultateve. Nëko, Përveç aspekteve pozitive, ka dhe aspekte negative. Kritika, akuza, ju ka nërë nga Zoti Berisha. Një koment të keni, pasi tani jeni edhe në, në arenën kryesore të politikës, jeni edhe në kuvënd. Dhe jo, uh, me Zotin Berisha, që është jetë unë një kam uh, relativisht të sjeshta në kohë uh, uh, akuzat që Zotë Berisha ka bërë, i ka bërë dhe më herët dhe në faqin të të Facebookut, unë për këtë të qështje në vënd që ta bëjë si që bëjët zagonisht në Shqipëri në këtë Uh, uh, debatet e hedhjes baltës e kam trejtuar në mënyrë uh, ligjore. Uh, unë kam një padi të hapur uh, dhe i zëtë bërishë egzaksisht për shpifjet që thanë parlament sërish sot, kur në zori që parë disa kohësh në faqin e ti të Facebookut uh, dhe i tha dhe njërë tjetër, këshu që unë besoj uh, që këtë e shpifje dhe në rrasë konkret këmi të bëjmë me shpifje, duhet në mënyrë ligjore, në mënyrë që ata njerëzit pavërstisht nga uh, vestitura politike që kanë të mbajnë përgjithsi në raport me shpifjet. Nëse ne futim një betej që a i tha një gjë dhe mund të them, po ja i sej po shpif, po kjo shpifja këtu, po jo se këshu dhe dhe, automatikisht shpif si ka fituar, se fakt që jetë të tërheq nga diskutimi për dobin publike, për mënyrën si të përmisojnë vjetën e qyvetarve, për mënyrën si mund bëjmë punë më të mira, ke uh, balta edhe ke qertë lu shpifjes, a i ka fituar betejnë e vetë edhe si urtit të tu është të, të, të gjosë jo këshu, po a thot kotë se a kotën e njerëzit e din shumë mirë kush ai, për fat mirë tashmë se din vetëm shqiptarët kush është ai, e din amerikanët, e din anglezët, cilët kanë marrë masa respektive ndaj atij personi. Unë personalisht kam zgjedhur të filloj të zgjedh që për gjithë shpirtësit ta zgjidh çështjen më ligjore, duke e çuar çështjen gjykat, sepse kjo është mënyra e qytetruar si zgjidh gjithë botën. Dhe një pjotë të fundi, Zoti Mazliku, duke qenë që e një minister i shtetit për për shtetin vendor, ka patur një iniciativë që ka ardhë nga opozita për të ndushua për hartën teritoriale. Do jetë pjesë e diskutimeve, apo jo? Do në kjo hartë? Po, pa dushim, si që tha dhe nga uh, uh, një diskutim që bërë i dje uh, uh, kretari grujt parlamentar të uh, partitësialiste, si pjesë e agendës uh, në, këtë, në këtë legislatur, uh, do tjetë dhe vlerësimi i e para një vjërsimi detajuar dhe i thëluar i impaktit reformës të 2014-ës, 2014, dhe më pas vjërsimi i impaktit të mëteshëm që reforma ka nevoj, ka nevoj të bëjnë. Dhe në fakt, deri diku kjo përbënda agendën e punës time, si fillim të kryojmë i mekanizm për të vjërsuar Uh, impactet uh, e reformës dhe performancën e bashkive në raport me reformën dhe pas bazuar të kajo, të kemi mundësi të hapim një debat publik uh, me bashkit, me kështë bashkjak, me kërtarët e bashkive uh, dhe me uh, padushime gjithë qytetarët e vëndit nëse uh, kemi nevojë që të atëshojmë dhe një hap më, uh, jo, uh, uh, më... Të shtojnë apo të zvoglojnë? Dhe... Zotë i Rama ka thënë të zvoglojnë, në fakt. Unë besoj që uh, nga të dhena që kemi dërë tani... Uh, dhe që janë dhëna të qënësishme në ko, uh, reforma ka qenë një sukses i erë Pra dhe në një cilësin shërbimeve, dhe në afrimin e shërbimit e kënjerëzit, dhe në investimit publike, në përshëndrimin e burimin njërzore, në uh, cilësin dhe eficiencë e investimit publike, uh, në cilësin e jetesës, reforma administrative 2014 ka qenë një sukses në gjitha elementet. Dhe pa dushim që ne kemi uh, në situatën që jemi, kemi bashki të cilat janë të vogla, të cilat nuk kryojnë do të një element të ekonomisë shkallës që ka të bëjë qoftë me burim të njërzore, qoftë me finansimet publike, qoftë me investimet, qoftë me kapëcenin bledhe të ardhërave, qoftë me kapëcenin për të investuar këto para, qoftë me kapëcenin për pasur njërez në atë në komunitet që kanë aftësi specifike në urbanistik, në uh, ligj, në financa publike, në administrim, uh, që do të thotë që uh, potencialisht pa dyshim që logjika të qonë dretë konceptit që një numër më uh, i vogël bashkis do të cilte qeverisje më, uh, më efektive dhe më eficiente dhe më të dobishme për njerës, dhe përmërson të rëjnësirë si cine jetës. Por uh, unë besoj shumë të kënjë element që është uh, politikë bërja e informuar të këtë dhenët, dhe më besoj që në dhëtë ngrejmë një bazë të mirë të dhenë ashtë të, të, të vlerësuara, bi impactin që reforma ka pasur dhe bazuar ke kë këto dhenë, ke mundësi të bëjmë një diskutim publikë, për të parë se kushen hapat e mëtejshëm në atë reformë. Mirë Zotë i Mazniku, falendoj shumë që jeni Studio Live, suksesën punë nëre.